Me sa duket aty ku politika nuk bën dot bashk, janë njerëzit që mblidhen për t'i dhënë më tepër peshë fjalës së tyre. E tillë është edhe angazhimi që kanë bërë në Greqi një pjesë e shoqatave të atjeshme duke themeluar diasporën shqiptare të Greqisë. Çfarë konkretisht duhet të them me këtë? Doktor Luan Zyka në bashkohet nga Selaniku për gjitha detajet. Zoti Zyka, faleminderit që jeni me ne. Me mbrëmje dhe faleminderit, zoti Erion. Pse është ka që shënuar data 25 shkurti këti viti? Ju falenderoj për kujtesën, ju falenderoj dhe për vëmendjen që jepni. Kjo është një kënaqësi për ne në emigracion dhe veçanërisht në Greqi, që opinioni jo vetëm mediativ, po dhe opinioni gjerë shqiptar, pret dhe mirë pret, edhe ndjek çdo zhvillim të organizimeve të shqiptarëve në diasporë. 25 shkurti është shpallja e Selanikut, ose më mirë deklarata e Selanikut, me anë të së cilës 26 shoqata dhe personalitete të ndryshme shqiptare të diasporës në Greqi kanë vendosur të themelojnë diasporën shqiptare në Greqi në baza ligjore dhe organizative. Çfarë qëllimi ka tani më ngritja e diasporës dhe çfarë pritet të ndryshojë zoti Zyka krahasuar me të shkuar? Duke përfituar nga eksperiencat e shkurës, njëkohësisht duke lënë më njanë ose duke menduar të shmangim gabimet e mëdhaje të së shkurës, ne duhet bëmi përqasje të re, moderne, globale dhe të veçantë për arsye të natyrës veçantë të emigrantëve shqiptarë dhe më shumë në Greqi, në formën dhe në misionin e organizimit të kësaj diaspore të këtë organizimit të madh në Greqi. E veçanta është se neve nuk meremi me thjesht mbledhje numrash, me mbledhje pseudo-organizimesh, por ne do fokusohemi ke njerëzit aktiv, ke shoqatat aktive dhe ke problemet e qëndrueshme të migrantëve shqiptarë, sepse misioni jonë kryesor është faktorizimi i kësaj forcë të madhe njerëzore, potenciali madh punëtor, intelektual, shkencor dhe kulturor i emigrantëve në Greqi. Kjo është detyra jonë, ky është misioni ynë i madh. Të faktorizojmë emigracionin shqiptar në Greqi në kaun pozitiv nga një anë të integrimit tyre në shoqërinë greke, si qytetar të njëjtë me shoqërinë greke. Ne kemi të ndoshta parimet e reja të botës moderne, në radhë parë duhet të jesh qytetar i denjë i një shoqërie, duke kërkuar njëkohësisht edhe të drejtat tua, të cilat i meriton sipas ligjeve dhe shteteve dhe ligjeve të shteteve demokratike dhe gjithë kornizës juridike ose praktikës më të mirë europiane. Ju përmendët që janë 26 shoqata përbërëse të saj, a keni lënë dikënd jashtë apo janë të gjithë në të çfarë deri më dje operonin të ndarë? Jo, ne nuk mund të lëmë asnjë për jashtë, se ne kemi marrë përsi për të përfaqësojmë të gjithë. Natyrisht, ne do bëjmë mbledhjen e radhës në Athinë, ku do të jetë një mbledhje e zgjeruar me të gjithë interesuarit. Ne nuk mund të bëjmë një klub i ngushtë. Dhe keni parasysh që historia jonë, jo vetëm imigracionit, po historia e shqiptareve, është historia klubeve dhe grupeve të ngushta. Kjo për shumë arsye. Një nga arsyet është ne kemi probleme sui generis, gjenetike, dhe duhet ta pranojmë këtë si shqiptar që nuk kemi kodet bashkëpunimit dhe kodet të krijimit të organizmave të tilla. Prandaj neve nuk kemi, ne jemi nismëtar, nuk kemi ne ata që kemi mbyllur e kemi përfunduar të kornizë të organizimit shqiptarëve. Ne thjesht jemi nismëtarët e parë të këtij organizimi gjithë për gjithë Greqinë. Kështu që në mbledhjen e radhës në Athinë, besojmë në fund të muajit prill, ne do i bëjmë ftesë të gjithëve të interesuarve të paraqiten me mendimet e tyre, të na dëgjojnë me platformat e tyre dhe pak nga pak duke bërë dhe aksione paralele në kuptimin e mirë të fjalës, se ka shumë probleme me emigracionin shqiptar në Greqi, siç ka probleme me letrat, siç ka probleme me pensionet, siç ka probleme me mësimin e gjuhës shqiptare, siç ka probleme me integrimin në të gjitha shkallët e shoqërisë greke, të cilat duhet dikush këto të interesohet. Përveç shtetit shqiptar i cili duhet të thënë që akoma nuk ka ligj të sakt për këtë punë dhe nuk ka struktura të plota për këtë punë. Kështu që na bie një detyrë e madhe mbi supe që të jemi gjithë përfshirës
demokratik dhe të jemi të përgjegjës për të bërë faktorizimin e emigrantëve shqiptarë në Greqi.